Jo thjesht me vendin ton, po dhe në raport me partnerët ndërkombëtar që gjitha lidhe me sigurinë. Tani, sot ju keni qenë një pranishëm dhe në një tryezë që është zhvilluar në Partinë Demokratike për çështjet e sigurisë, po përpara se të ndalemi te kjo çfarë është diskutuar aty. Sigurisht kryefjalë është sistemi TIMS, vjedhja e dhënave të sistemit TIMS. Si e shihni këtë ngjarje? Një vit më parë ndërhyret në sistemin TIMS, të cilët i dedikoheshin sulmeve kibernetike, të cilët u ekspozuan dhënat personale, dhënat sensitive, hyrjet-daljet për regjistrin e hyrjet-daljes së qytetarëve, jo vetëm shqiptar, po dhe tuaj, po jo vetëm tuaj, po dhe personalitete apo persona të cilët janë prokuror, janë oficer madhor të ushtrisë, të policisë dhe persona të tjerë të cilët i interesonte atyre që bën sulmin apo atyre që e ndihmuan për të bërë këtë sulm. Unë shikoj një paralele, edhe pse ndoshta duket si e pa mundur, po shikoj një paralele midis tendencës apo sulmeve për të marrë të dhënat në sistemin TIMS dhe këti momenti kur nuk kemi më iranian, por kemi shqiptar, madje me uniforma dhe me nivele gradash të larta, të stimuluar për të vajtur në atë vend apo në atë vende, për të pasur mundësi për të bërë këtë gjë. Pak ditë më parë kishin përsëri një denoncim të agjensisë së mbikëqyrjes policore për shkak të përdorimit të një linje paralele apo një linje interneti apo një linje interneti e pa autorizuar. Pra, pse edhe kujt i intereson që të dhënat e sistemit TIMS të jenë në duart e dikujt? Këtu po flasim për institucionin më të lartë dhe flasim për policinë e shtetit dhe e dim shumë mirë që për të hyrë në sistemin TIMS jo të gjithë kanë akses. Pra është një kufizim i personave apo institucioneve të cilët kanë të drejtë të hyjnë në këtë sistem. Flasim për shërbim informativ, flasim për prokurorinë, flasim edhe për policinë e shtetit. Këta institucione kanë të drejtë dhe kemi parë që nëpërmjet sistemit TIMS është bërë mundur identifikimi qoftë edhe i rasteve të korrupsionit apo të personave të cilët ne kemi kontrolluar apo vlerësuar nga hetimi për kontrolin TIMS dhe kemi gjetur sa herë kanë hyrë dhe kanë dalë personat e akuzuar për korrupsion, si zoti Ametaj apo ministri, ish ministri i shëndetësisë, ta ka qenë ky sistem që ka identifikuar në kohë prezencën dhe me kë kanë hyrë dhe me kë kanë dalë. Atëherë këtu kujt po e japin këto dhëna? Kujt do t'i shërbejnë këto dhëna? Po e themi grupeve kriminale. Po pse mund t'i duan grupeve kriminale një aktivitet i tillë i hyrjet-daljes? Këtu kemi edhe të huaj, flasim për shtetas për cilën u shqetësua dhe ambasada amerikane. Flasim për shtetas amerikan. Po flasim dhe për shtetas italian. Ekspozon dhe dënat, aq më tepër nëse në periudhën që kemi hyrë dhe kemi dalë, ka hyrë dhe kryeministra italiane. Çfarë do të thotë? Kanë marrë dënat e Melonit apo jo? Sepse do të thotë që çdo njeri që hyn në del dhe regjistrohet në këtë regjistër janë të dhënat. Dhënat biometrike. Dhe agjent të huaj. Dhe agjent të huaj. Përmendni sigurisht dhe agjent të huaj, të cilët drejtues shteti, krye shtetesh që është me shumë rëndësi ngrihen në shqetësimi, po kemi dhe agjent të huaj apo jo? Po janë agjent huaj ato që janë bashkëpunëtor apo që agjensive partnere të cilët Shqipëria ka bashkëpunuar dhe bashkëpunon. Flasim operacione të ndryshme që janë krijuar apo bërë nëpërmjet të policisë shqiptare dhe policisë gjermane, policisë shqiptare dhe policisë spanjolle, edhe agjent të tjerë të cilët nuk janë të ekspozuar në formën e operacionit përbashkëta që janë kryer në territor, por që hyjnë dhe dalin dhe kanë këtë lloj bashkëpunimi. Mund të kemi nga NATO, sepse Shqipëria është anëtare e NATO-s, mund të kemi nga vende bashkëpunimi evropiane, agjenci të ndryshme e tjerë. Kështu që këtu ne ekspozojmë disa dhëna sensitive, disa dhëna të një karakteri sekret, të cilë lidhen dhe me NATO-n, të lidhen dhe me vëndë e bashkëmit Europian, me agjensit e tyre, po pa tjetër edhe me aktivitetin që ka shërbim informativ, policia shtetit,